unë që jam Kedi Kurti, unë jam 10 vjeç. Unë kam 3 vite që ndjej. Një shkollë e cila sjell kënaqësi edhe për fëmijët, kur vin me një dëshirë të madhe. Çdo fëmijë është artist, ka botën e vet. Ne përpiqemi që t'i japim mundësinë që këtë botë ata ta çlirojnë në mënyra të ndryshme. Sot kam vizatuar Halloweenin. Të pëlqen kursi i pikturës? Po, shumë. Kam pothuajse 7 vjet këtu në kursin e pikturës edhe në këtë qendër. Që e vogël e kam pasur pasion pikturën. Fëmijët që janë shumë të interesuar për të mësuar instrumentin e pianos. Kjo për ta këndoni, për para të rekatorit, ka nga të kene emocion dhe të meri të duatë. Më të shumë i dhe një